Sayın Başbakan, değerli dostum, Sayın Meclis Başkanı, değerli bakanlar, Laç şehrinin kıymetli sakinleri, değerli kardeşlerim, hepinizi en kalbi duygularımla, hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. İnderuar Kryeminister i dashur miku im, nderuar kryetare e kuvendit të Shqipërisë, të nderuar ministrat, të dashur motra dhe vëllezërit e mi të qytetit të Laçit. Të gjithë juve dua t'ju përshëndes me ndjenjat më të përzemërta, me dashuri dhe respekt. Sizlere milyonlarca yüreğin sevgisini, tüm Türkiye'nin selamını getirdim. Ju kam sjell këtu të gjithë dashurinë e miliona zemrave dhe përshëndetjet e të përzemërta të popullit të Turqisë. Sizlere kalbi sizinle çarpan kardeşlerinizin, dostlarınızın selamını getirdim. Ju kam sjell njëkohësisht edhe përshëndetjet e vëllezërve dhe miqve tuaj në Turqi, të cilët zemrat e tyre rrahen së bashku me juve. Buradan sizlerin vasıtasıyla tüm Arnavutluğa, Arnavutluk'taki tüm kardeşlerimiz selamlarını iletiyorum. Nga këtu në përmjet jush, dua të përcjell përshëndetjet e kombit tim të nderuar për mbarë Shqipërinë, për gjithë vëllezërit dhe motrat shqiptare. Bu anlamlı tören vesilesiyle sizlerle beraber olmaktan, sizlerin heyecanına, coşkusuna ortak olmaktan büyük bahtiyarlık duyuyorum. Dua të theksoj faktin se jam shumë i lumtur që ndodhëm këtu së bashku me juve me rastin e kësaj ceremonie kuptimplote dhe njëkohësisht që jam bërë pjesë e këtyre emocioneve dhe entuziazmi tuaj. Arnavutluğun sevinci sevincimiz, sıkıntısı da bizim sıkıntımızdır. Gëzimi i Shqipërisë është gëzimi ynë dhe hidhërimi i Shqipërisë njëkohësisht është hidhërimi ynë. Sizlerin huzur ve esenliğini kendimizinkinden ayrı tutmuyoruz. Kështu që mirçenjen dhe paqen tuaj e konsiderojmë të njëjtë si tonën. Aynı acıları daha önce pek çok kez yaşamış bir ülkenin insanları olarak 21 Eylül ve 26 Kasım 2019 tarihlerinde meydana gelen depremler Arnavut halkı kadar bizim de yüreğimizi dağlamıştır. Duke qenë si një popull i një vendi i cili ka përjetuar dhimbje të ngjashme shumë herë më përpara, tërmetet e ndodhura në 21 shtator dhe 26 nëntor në Shqipëri na lënduan zemrat tona të njëjtë si zemrën e popullit shqiptar. Deprem haberini alır almaz bölge halkının acılarını paylaşmak, yaralarını sarmak için hemen harekete geçtik. Sapo morëm lajmin e hidhur për tërmetin, me njerë jemi vënë në lëvizje për të ndarë dhimbjen e njerëzve të zonës të cilet ishin prekur nga tërmeti dhe për të munduar që të shërojmë sa të pak plagët e tyre. Devlet olarak bütün imkanlarımızı seferber ederek sizlerin yardımına koştuk. Ne si shtet duke u mobilizuar me gjitha mundësit tona ju erdhëm në ndim. Az önce değerli kardeşim Edirama'nın da ifade ettiği gibi biz kardeşlik, kardeşler kardeşlerinin imdadına zor zamanlarda yetişirlerdi. E njëjtë si që theksoj dhe miku im, Zoti Edi Rama dhe në fjallën e ti, vëllai i qëndron pran vëllajt
kur ka nevojë dhe jo kur thirret. Büyükelçiliğimiz, AFAD'ımız, Türk Kızılay'ımız, TİKA'mız, Sağlık Bakanlığımız ve Çevre Bakanlığımız vasıtasıyla gereken tüm yardım malzemelerini ve teknik ekipleri Arnavutluğa ulaştırdık. Pas tërmetit të ndodhur, ne menjëherë kemi dërguar në Shqipëri të gjitha materialet, pajisjet e nevojshme të ndihmës së shpejt dhe njëkohësisht ekipe teknike nëpërmjet ambasadës, AFAD-it, Këzëllajt, TİKA-s, Ministrisë së Shëndetësisë dhe Ministrisë së Mjedisit. Değerli dostum, Başbakan Edi Rama ile sürekli temas halinde olarak yürütülen çalışmaları yakından takip ettik. Duke qenë në kontakt të vazhdueshëm me mikun tim, me Kryeministrin Zoti Edi Rama, kemi bërë të mundur ndjekjen nga afër të gjitha këtyre punimeve që sapo kishin filluar. Uluslararası camianın, bilhassa da İslam İşbirliği Teşkilatı'nın Arnavutluğa yardım elini uzatması için bizzat girişimlerde bulunduk. Un personalisht jam aktivizuar dhe morëm së bashku iniciativa që përgjatë këtij procesi të tërmetit për të ardhur në ndihmë Shqipërisë, filluam kontaktet tona me komunitetin dorkomtar dhe me organizatën e bashkëpunimit islamike. Depremden ki olması aramızdaki güçlü dayanışmanın en güzel ispatıdır. Fakti që Turqia ishte një nga shtetet e para të cilët i erdhi në ndihmë Shqipërisë tregon qartë, është një shenjë, një dëshmi e qartë e këtij solidariteti të fort mes nesh. Sahadaki bu yardımlarımızın yanı sıra Arnavut kardeşlerimizin yükünü bir nebze olsun hafifletmek için yıkılan konutların yerine yenilerini inşa etme kararı aldık. Për të lehtësuar sa do pak dhimbjen barrën e atyre familjeve të prekur nga tërmeti, ne morëm vendim me Zotin Kryeministër duke firmosur kështu dhe një memorandum mirëkuptimi që shtëpijat, banesat, apartamentet të cilat ishin të rënuara gjatë tërmetit të ribëshin, të rindërtoheshin nga zero. 2020 Temmuz ayında gerekli mutabakat zaptını imzaladık ve koronavirüs salgınına rağmen aynı yılın Aralık ayında inşaatlara başladık. Kështu që në muajin korrik 2020-ën sapo nënshkruam memorandumin e mirëkuptimit, filluam me njëherë ndërtimin e kantierit, edhe pse kishte shpërthyer koronavirusi. Bundan 13 ay önce tam bu noktada konutların temel atma törenini canlı bağlantıyla gerçekleştirdik. Para 13 muajsh, pikërisht në këtë vend ku jemi sot, bëm ceremoninë e hedhjes së themeleve të banesave, pikërisht këtu ku jemi me një lidhje direkte. Bugün de toplam 522 konutu içeren ve yaklaşık 42 milyon avroya mal olan bu evleri sizlere teslim ediyoruz. Ve sot po i dërzojmë këto banesa të cilët janë gjithsej 522 njësi banimi që kanë kushtuar afërsisht 42 milyon dolar euro. Teslim ettiğimiz konutların Arnavut'la ve hak sahiplerine hayırlı olmasını diliyorum. Që në këto momente duat ju uroj të gjithë përfituesve, familjarëve, t'i gëzoni këto banesa dhe shtëpije. Bu süreçte Türkiye olarak biz de depreme, sel ve yangın afetlerine maruz kalsak da Arnavutluğa ve sizlere olan sözümüzü Allah'a hamdolsun hayata geçirdik. Falenderoj
të madhin Zot që edhe gjatë këtij procesi, edhe pse Turqia u sprovua gjatë këtij procesi me shumë fatkeqësi natyrore, me tërmete, me zjarre, etjerë, ne përsëri arritëm të përmbushim dhe të përmbajmë premtimin tonë ndaj Shqipërisë dhe shqiptarëve. Şimdi altını çiziyorum. Dhe tani po theksoj një gjë. Kardeşliğin nişanesinin çağrıldığında gelmek değil, ihtiyaç duyulduğunda kendiliğinden orada bulunmak olduğu inancıyla her daim yanınızda yer almayı sürdüreceğiz. Ajo që dua të theksoj është parim besimi, i cili shenja e vllazërisë nuk është kur ti të vish kur të thrasin, por të qëndrosh pranë vllajit tënd kur ai ka nevojë dhe pikërisht ne tash e tuti edhe në vijim të vazhdojmë të qëndrojmë pranë. İnşallah bu hasbi temel üzerine inşa ettiğimiz Türkiye Arnavutluk dostluğu ila nihaye devam edecektir. Shpresoj që kjo miqësi me baza kaq të forta do të vazhdoj deri në pafundësi. Değerli dostlarım, Arnavutluk'la hem ortak bir tarihi hem de ortak medeniyet değerlerini paylaşıyoruz. Të nderuar miq, Shqipëria dhe Turqia ndajnë së bashku ka të tjera historike. İyi ve kötü gününde kardeşinin yanında olmak da bizim medeniyet değerlerimizin en önemlilerinden biridir. Të jesh me vllajin në kohë të mira dhe të vështira është një nga këto vlera të cilat i përmenda pak më lart. Koronavirüs salgınında o büyük büyük devletler, o büyük büyük ülkeler kendi içine kapanırken sınırları dışındaki dramlara gözlerini yumarken biz hiçbir ayrım yapmadan dara düşen tüm dostlarımızın imdadına koştuk. Gjatë pandemis dhe gjatë situatës së ngushtë, të gjithë shtetet e fuqishme dhe shtetet e mëdhaj, të mëdhaja, u kyçën dhe u mbyllën për brenda, duke mbyllur dhe sytë e tyre, ama ne nuk vepruam ashtu, bëm të kundërtën, dolëm dhe jashtë kufive për të parë dramat e vëllezërve tanë dhe për t'ju qëndruar pranë me çdo mundësi që kishim ne. Paylaşmanın bereketine, dayanışmanın gücüne inanarak, salgına karşı mücadelelerinde dostlarımıza destek verdik, elimizdeki imkanları onlarla paylaştık. Duke besuar fort në bekimet dhe në mirësinë e ndarjes me të tjerët dhe sidomos më rëndësishmja fuqisë së solidaritetit, ne vijuam të mbështetim miqtan në luftën kundër pandemisë dhe ndam me ta të gjitha mundësit që kishim. Geçtiğimiz yıl Nisan ayında 68 günde inşaatını tamamladığımız Fier'deki bölge hastanesi de bu güzel dayanışmanın ürünlerinden biridir. Si produkt, si fryt i kësaj, i këti solidariteti kaq të fort, kaq miqësor, vëllazëror, kemi spitalin mit të miqësisë Turqi-Shqipëri, që tashmë ashtu e kemi emërtuar spitalin rajonal të Fierit, i cili është ndërtuar brenda 68 ditëve. Açılış törenine video konferans vasıtasıyla katıldığım hastanenin ismini halklarımız arasındaki güçlü bağları yansıtacak şekilde Türkiye Arnavutluk Dostluk Hastanesi koyduk. Ve küspital,
ku mora pjesë në ceremoninë e hapjes nëpërmjet videokonferencës e quajtëm pikërisht Spitali Miqësisë Turqi-Shqipëri për të pasqyruar lidhjet e forta mes popujve tanë. Bu hastanede Türk ve Arnavut doktor ve hemşirelerimiz omuz omuza sağlık hizmeti sunuyor, şifa dağıtıyor. Ve në këtë spital tashmë janë ekipet e mjekve, të infermierve, turq, shqiptar, që punojnë krah për krah për të shërbyer qytetarve dhe për të përhapur sa më shumë shërim. Şimdi de deprem konutlarının açılışıyla Türkiye Arnavutluk dostluğunu taştan duruyoruz. Ve tani me miqsin ton Turqi-Shqipëri sot këtu me këtë inaugurim, me këtë ceremoni, po e kurorëzojmë akoma dhe më tutje. Bu vesileyle bir kez daha depremde hayatını kaybeden kardeşlerimize Allah'tan rahmet, yakınlarına sabır ve başsağlığı niyaz ediyorum. Ve me këtë rast, lutem Zotit gjithësisë për gjitha dhe shpirtrat të cilët kanë kaluar nga kjo botë për gjatë tërmetit, t'i mëshiroj, t'i ketë në mbrojtjen e ti dhe uroj, dëshiroj dhe përcjell ngushëllimet e sinqerta të gjithë familjarëve dhe të afërmit të tyre. Rabbim böyle acıları bir daha yaşatmasın diyorum. Dhe them që i madhi Zot mos na sjelli ball për ball këtyre sprovave kaq të mëdha. Ölenleri geri getiremeyiz ama geride kalanların hayatlarını kolaylaştıracak adımları atmak bizim elimizdedir. Ndoshta ata cilët kanë vdekur nuk e kemi mundësinë t'i kthejmë mbrapsht, por ajo që na takon dhe na përket neve është që të marrim masa për t'i mbrojtur ata të cilët jetojnë këtu mes nesh. Ki 522 ailenin hayatlarının bundan sonraki kısmını huzur ve güven içinde geçirmesini temin ediyoruz. Me banesat e tërmetit që kemi ndërtuar këtu, sigurojmë tashmë 522 familje shqiptare të cilët do kalojnë jetën e tyre, pjesën e mbetur të jetës e tyre këtu. Teslim törenini gerçekleştirmek üzere bir arada olduğumuz deprem konutlarının Laç şehri sakinlerine hayırlı olmasını temenni ediyorum. Edhe një herë uroj, dëshiroj që këtë apartamente, njësi, banimi, banesa të jenë të dobishme, të sillin dobi për gjithë familjet, për gjithë shqiptarët. Ti gëzoni. Bu konutlarda aileleriniz ve tüm sevdiklerinizle bir ömür boyu huzur ve sağlık içinde oturmanızı diliyorum. Uroj që të jetoni në këto banesa me mbarësi, me shëndet të plot. Çevre Bakanlığımız ile TOKİ başta olmak üzere bu projelerin hayata geçirilmesinde emeği geçen tüm kurumlarımızı, yüklenici firmaları, mühendisinden işçisine herkesi tebrik ediyorum. Dua të përgëzoj të gjitha ata cilët kanë kontribuar në realizimin dhe finalizimin e këtij projekti. Fillimisht ministrinë tonë të mjedisit dhe TOKI, si dhe kompaninë kontraktore, inxhinierët, punëtorët dhe të gjitha të tjerë që kanë qëndruar korrekt në mbështetjen e tyre. Değerli dostum, Edirama'nın şahsında Arnavutluk makamlarına süreç boyunca verdikleri destek için teşekkürlerimi iletiyorum. Njëkohësisht, një përshëndetje speciale do kisha dhe për mikun tim, për kryeministrin e Shqipërisë, Zotin Edi Rama, që gjatë gjithë këtij procesi ka qëndruar pranë me çdo mundësi dhe suportin e tij. Sizleri bir kez daha muhabbetle selamlıyor.
Allah'a emanet ediyorum. Kalın sağlıcakla. Edhe një herë ju përshëndes me ndjenja të thella, të mia dhe të përzemërta. Ju uroj shëndet dhe mbarësi. Türkiye Cumhurbaşkanı, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a konuşmaları için çok teşekkür ediyor.